Më në fund, erdhi momenti të ndjekim intervistën e Marsil Laqeretit me astrologen Mary Gini. Të gjithë vëmendjen këtu sepse do të ndjekim horoskopin mujor për të 12 shenjat e zodiakut. E kemi kthyr tashmë në traditë që në çdo fillim muaji do flasim për horoskopin se si do jetë parashikimi për të gjithë shenjat dhe sot jemi me zonjën Mary Gini. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, atë zonjën që do ishin pikë mëngjesit. Të më falësh. Si do jetë kjo periudhë për gjithë shenjat, muaj maj? Ne do të durojë një muaj të mbar, pavarësisht se jemi pothuajse po e mbyllim javën e parë të muajit. Është si çdo vit, Maji është muaj që ne është që lidh pranë verën me verën, por që në pjesën më të madhe të njerëzve të gjithë duan të fillojnë të kenë shijen e parë, aromën e parë të verës. Që në fakt, si vjet, nuk është se do të mungoj, do të jetë me shumicë dhe aroma dhe shija dhe të vjedhurit të momenteve verore, por në fakt, do të duhet të shfrytëzohet maksimalisht për atë çfarë ka të rëndësishme periudha. Ajo që është e rëndësishme për periudhën është profesioni, është kariera, është nisjet e reja, iniciativat e reja, faktori i riskut, faktori ndryshimeve, duke nisur që nga data 6 e majit, deri në fundin e shtatorit do të duhet të shfrytëzohet maksimalisht për ata që kanë planet e tilla. Është do ishte e patolerushme të mos shfrytëzoj për këtë gjë, kjo periudhë kaq e rëndësishme, me këtë uran në tek demat, në hyrje, me diellin, në pjesën më të madhe të majit, por edhe ndryshimin thelbësor që kemi gjatë majit, i cili është kalimi i planetit të fatit, tek peshqit, për pak, për 2 muaj gjysmë, për deri nga fundi korrikut, por është një shije shumë e mirë për shenjat e tokës dhe të ujit, si për të marrë një shije të parë se çfarë do të jetë dhe si do të jetë periudha 29 dhjetorit të 2021-shit dhe gjithë 2022-shit. Pra, shenjat e Arit dhe Zjarrit shumë më pak në atë amullin e Saturnit, sepse planeti fatit ishte bashkë me Saturnin në pjesën më të madhe të paktën për të lindur në 10 ditën e parë të ujorëve, kështu që ndoshta nuk e shijuan tamam entuziazmin që sjell planeti fatit, por për ata që e shfrytëzuan dhe që kanë bërë nisjet e tyre, të jenë të sigurt që nisjet që kanë bërë do t'i rezistojnë kohës. Kemi në datën 27 aprillit u kthye Plutoni në të kundër, pra kishim lëvizjen e parë të rëndësishme. Lëvizja e dytë e rëndësishme është në datën 23 të muajit maj, kthehet Saturni në të kundërt. E thënë ndryshe, dy planetë të mëdhenj që na mësojnë të respektojmë kohën, pjekurinë, maturinë, informacionin, mençurinë dhe të kontrollojmë pushtetin në duart tona, kthehen në të kundërt dhe duke na lehtësuar dhe për çështjet e vështira. Çështja më e vështirë e kohës është Covidi. Më në fund, do të harrojmë pjesën e Covidit për sa i përket pjesës së sëmundjes. Si sëmundje, jo se sa do dëgjohet si fjalë për hir të ndryshimeve që do të rrjedhin, sepse jemi në muajin që ndryshimet që presim afatgjat për tej maj dhe për tej 2021-shit, do të japin një shije të parë në këtë muaj, duke nisur që nga ato politiket në botë, që nga pozicionimet rëndësishme që do të bëjnë në pjesa perëndimore ndryshe, pjesa lindore afrikano-azjatike ndryshe, mënyra se si do të rrjedhin ose një shije të parë të politikave të ekonomisë, që është nga gjërat e rëndësishme në fakt, dhe më besoni që menaxhimi i ekonomisë prej secilit prej nesh do të jetë një objektiv afatgjat, duke nisur nga ky muaj, sepse nga do të dëgjohet shumë, do të përmendet shumë dhe njëkohësisht do të, megjithëse nuk është muaj i përshtatshëm për të folur për këtë pjesë, por do ta prek pak për pjesën për zhvillimin e politikave të ekonomisë, që nga sistemi bankar deri tek politikat e ekonomisë në Evropë, që do të jetë një temë që do të dëgjohet po jashtëzakonisht shumë fort nga maji 2021-shit deri në prill të 2023-shit. Kemi hënën e re në datën 11 dhe hënën e plot në datën 26 në boshtin binjak shigjetar. Kemi ka kaluar Mërkuri më djem tek binjakët, do të kalojë dhe Venusi në datën 9, gjë që na sjell lëvizje, udhtim, komunikim, tregti, ata që merren me tregti, ata që merren me shkrimet, do të kenë mundësira që të marrin lehtësirat e kohës dhe duhet shfrytëzuar mos të harojnë, edhe në fundin e muajit do të duhet të shfrytëzohet prej artistëve, duke qenë që kemi një Mars në hyrje shumë të bukur me Neptunin, gjë që sjell kreativitetin dhe atë mirëpritjen apo të se sa shpejt mund të marrin atë çfarë presin për nga vlerësimi, për nga fama, për nga emri,
Por jo vetëm kaq, do të ndihmohen shumë edhe ekonomikisht, pra do të vlerësohen drejt dhe ekonomikisht. Pra gjatë gjithë muajit maj kemi një ndryshim, gjatë gjithë kohës ndryshime të sistemit planetar, gjatë gjithë kohës një energji e ndryshueshme, gjë që do ta bëjë që maji të ketë një shije të shpejtë, një shije aktive, sociale dhe me faktorin e papriturave në vazhdimësi. E fillojmë të gjithë shenjat me dashin? E fillojmë me dashin. Shija e parë në pjesën e parë të muajit duket sikur të paktën deri nga data 14, duket sikur ajo që mbizotron është vështirësia e pjesës emocionale në raportet e tyre personale apo në raportet familjare. Gradualisht, nga data 6 dhe deri në datën 9, kur të vendosin të dy Mërkur e Venus, por në datën 6 është një datë shumë e mirë në fakt sepse kemi Venusin në kryefjalë, që do të mund të korrigjojnë ato çfarë duhet korrigjuar në raportet e tyre familjare dhe personale gjithashtu. Lëvizjet ekonomike është shumë e rëndësishme të vendosin prioritet që në datën 6 të muajit, që me qëllim që të shfrytëzojmë pjesën e parë, çfarë kanë për të marrë, çfarë kanë për të aplikuar deri nga data 14, ndërkohë që nuk do të mungojnë momentet si në pjesën e parë të muajit, edhe në pjesën e fundit, sepse në datën 30 të muajit maj kthehet dhe Mërkuri në të kundërt, të futurit në një fazë analizash ku jam dhe ku duhet të isha, gjë që lë një shije paksa të vështirë ose jo shumë të përshtatshme me ngjyrat e motit, me diellin për shembull, pra u merr pak ngrohtësinë e diellit dhe ngjyrën e bukur të verës që do të na japi muaji maj. Vim tek demat, ndoshta më të privilegjuarit, sidomos mbas datës 14 të majit, të cilët me kalimin e planetit të fatit tek peshqit, pothuajse të gjithë të lindur në shenjën e demave, do ta ndjejnë pjesën e optimizmit. Ndërkohë që ata që do të ndihmohen drejt për drejt në fakt, janë më shumë të lindurit në ditët e para të shenjës, në ditën e parë të shenjës. Urani vazhdon të jetë shumë këmbgulës dhe shumë i fortë dhe vazhdon të jetë shumë afër diellit. Është konkretisht sot është njëri në 10 gradë disa minuta. Urani është në 12 gradë, do të thotë të lindurit nga data 2 deri në datën 5 të marrin rrisjet e duhura nëse duan të marrin më të mirën e planeve të tyre, të mos ta lënë në dorë të fatit sepse ky bashkim është shumë i fortë. Në fakt shumë pozitiv. Por në momentet e para jep një formë tronditje, kështu që të riorganizojnë me shumë prektësi, pra nuk do shumë logjik, sepse logjika e demit nuk është se i pranon shumë ndryshimet, por e do atë pakat e shpirtin aventurier, pakat e nëzitjen e faktorit të riskut, me qëllim që të dalin të fituar. Do të në fund, shumatorja e muajit maj do të rezultoj shumë pozitive për demat, si në drejtim të pjesës emocionale, si në mbyllje të problematikave, të pak në provizorisht që kanë pasur me komunikimin dhe emocionet e tyre në raportet si të familjara apo dhe të familiarizuara, por jo në çift. Pra kanë pasur problematikën që përkasin çështjeve të ndryshme të komunikimit, që do të sheshohen mbas datës 14 dhe me kthimin e Saturnit në të kundër do të minimizohen dhe vështirësitë që mund të kenë pasur të mbartura që nga data 6 e janarit në fakt. Vim të binjakët, të cilët në fakt si shije para ajo që do dominoj kur të bëjmë bilancet e majit është marrja e një vendimi të rëndësishëm ose përcaktimi një ecurie të rëndësishme se si do të zhvillojnë drejtimin apo lëvizjet e tyre profesionale apo dhe firmosjen e një diçkaje. Kjo është si shumatore apo si shije kryesore për muajin maj. Ndërkohë me ardhjën e Mërkurit dhe Venusit tek ata, Mërkuri në 4, Venusi në 9 dhe me eklipsin që ndodh eksaktësisht në boshtin e tyre në datën 26, bën të imponon të menduarit mirë të ecurisë që do ndjekin, sepse me kthimin e Mërkurit në të kundër që do të zgjasë një tre javë, po gjatë gjithë qershorit pastaj nëse janë nxituar dhe nuk kanë punuar në drejtimin e duhur, duket sikur do të dalin gabimet në sipërfaqe dhe nuk është se kanë kohë për fyr apo për humbje, për arsye se vijnë nga një periudhë më shumë se sa 3 vjeçare me vështirësitë e tyre, kështu që ta mendojnë mirë, nëse për demat nxitet instinkti dhe risku, për binjakët nuk ka vend për risk, pavarësisht se ky Mërkur e stimulon. Pra Mërkuri si nevojë instinktive e nxit, po ndërkohë duhet të bëjnë totalisht të kundërtën, të vendosin logjikën. Shumë e bukur në fakt për pjesën e kontakteve sociale dhe bizetimeve 10 ditë çipar, 14 ditë çipar eksaktësisht. Kështu që çfarë kontaktesh, bisedash kanë për të bërë, ta vendosin në 14 ditën e parë të muajit. Vim tek aforia, kanë Marsin me vete, do të qëndroj aty deri në fund të muajit, gjë që do të thot edhe entuziazmi apo nevoja për të bërë shumë gjëra, për të marrë me shumë gjëra në të njëjtën kohë dhe për të arritur dhe për të pasur objektiva shumë herë, gjatë pjesës së muajit maj do të jetë shumë e fortë. Mos harojmë që kemi hyrje si të Venusit me Plutonin
i cili ndodh në datën 6, kemi dhe një hyrje shumë pozitive për sërit të Marsit edhe me Plutonin, por edhe me Neptunin. Gjë që do të thot, pavarësisht orientimi profesional që kanë dhe që do të ndjekin në jetën e tyre, fuqizimi ose arritja objektivave është shije, detyrim, imponim, por edhe përcaktim. Pra, objektivat e tyre do t'i arrinë. Pjesa e parë, ditët e para të muajit dhe ditët e fundit, me kthimin e Merkurit në të kundër, kanë një tendencë për të mbyllur në të guackën e vetë, si për të mos qenë shumë social, edhe pse koha dhe momenti imponon kontaktet sociale të qenurit të hapur dhe të qenurit aktiv dhe jashtë të shtëpie. Gjë që nuk do ta bëjnë as në fillim të muajit, as në fundin e muajit. Vim tek Luanët, të cilët do të duhet të merren me riorganizimet të punës, të karrierës së tyre drejt për drejt, të shtëpisë së tyre, po dhe të trupit. Pra, ata që do merren me rifreskimin e kileve, pamjes, bukurisë së tyre, ata që duan të japin ngjyrat bukura shtëpisë së tyre, ata që duan që të bëjnë rivendosje apo rinegocime me bashkëpunëtorët e tyre, nuk ka moment më të mirë se sa nga sot deri në datën 14 të muajit. Dhe duhet shfrytëzuar maksimalisht për të lindur në 10 ditën e fundit, në fakt dhe ditët e fundit të shenjës, sepse kanë planetin e fatit në grad kaq të mëdhaja, është fat i madh dhe shans i madh do ta kenë, do të ripërsëritet ky pozicionim në ditët e fundit diku nga data 22 me 28 të dhjetorit. Kështu që ta shfrytëzojnë tani me qëllim që t'i marrin më të mirën. Vëmendja nuk është se do të mungoj, do ta kenë, do ta gjejnë formën që ta shijojnë dhe me Saturnin në të kundër datën 23, duket sikur do të duhet të punojnë mbi ato çfarë kanë marrë dhe iniciativa që kanë iniciuar, por edhe çfarë kanë nëpërduar. Faktori për të marrë gjërat e reja datës 22-shit do minimizohet shumë, pra shanset dhe mundësit për të nisur do t'jenë më të pakta, sepse duket sikur sjell një formë qëndrueshmërie. Qëndrueshmëri që do ta ndjejnë edhe në pjesën e punës së tyre dhe gjërave të tyre, por njëkohësisht edhe në raporte sociale dhe në përgjithësi. Jo vetëm për Luanët, po pothuajse për të gjithë, Saturni në të kundër do sjellë një formë stabilizimi në raportet njerëzore. Vim të virgjëreshja, të cilët faktori riskut duhet stimuluar shumë, ashtu si kurse dhe për demant, por me favorizuar përsa i përket virgjëreshës, për ashtu se Mërkurit e Binjakët dhe Venusit e Binjakët, por Mërkurit si do mos tje kam planet drejtus, duke qenë që është në shpi të vetë, të jep maksimumin e mundshëm të potencialit, të paktën për pjesën qëndrore të muajt. Shumë e rëndësishëm çfarë risku do marrin, çfarë ndryshimi, çfarë tekzimi do bëjnë, sepse kur do kthehet Merkuri në të kundër do t'japi direkt atë shijen kanë bërë, kanë marrë riskun e duhur, kanë bërë tekzimet e duhura, kanë bërë lëvizjet e duhura, nëse jo i bie që të ristrukturohen, të rimblidhen përsëri, kështu që ti jeni pak të kujdesshëm, ndërkohë që për sa i përket pjesës emocionale apo pjesë mënyrës se si do të ndihen me pjesën e brendshme të shpirtit të tyre, planeti fatit bab për bab stimulon minimalisht optimizmin dhe maksimalisht për të lindurit në ditët e parë do të stimuloj edhe atë pjesën e fatit apo të të ndjerit që fati më dashkër ka. Do të jetë shije shumë e fortë të lindurit të ditëve të para datës 23 mbasdite, mos të ngatërojë njerëzit se kanë shumë problem të datat që janë në kufi. 23-shit të lindurit mbas datës 12 të gushtit dhe deri në datën 26-27 që do të keni iniciativa konkrete për sërit të gushtit. Vim të peshorja të cilët duan apo nuk duan, dy janë drejtimet që do të fokusohet vëmendja e tyre. E para është statusi i tyre socialo-profesional dhe e dyta, karriera në të tërën në vetë apo ndryshimin apo marrjen e përgjegjësive për sa i përket çështjeve të karrierës. Pra, ose mbi bazat që janë ose në punën që janë të marrin apo të ndërtojnë një strukturë pak më të qëndrueshme, pak me më shumë potencial, me më shumë vlerësim ose të ribëjnë rivendosje apo kontrata të reja. Lumësi ata nga peshorja që më janë në kërkim të një pune të tjetër, në kërkim të apo të punës së parë të tyre, apo që kanë aplikuar, apo që i kanë bërë kërkimet e tyre, sepse përgjigjet do të jenë shumë të shpejta nga çfarë presin brenda majit. Ndërkohë që Merkuri dhe Venusi tek peshit, tek Binjakët nxit pak atë pjesën e të vjedhurit të momenteve të verës, dhe do të arrin, pra, si arratisje të vogla, dhe sidomos në gjysmën e dytë të muaj, këto arratisjet verore, ndërsa në gjysmën e parë do të duhet pak, shumë pak kontrol në pjesën e humorit të tyre, sepse lehtësisht është i ndryshueshëm apo i brisht. Pra po ti gricësh pak, lehtësisht mund t'ja oprishësh të rrezik, kështu që pak, shumë pak kujdes me qëndrueshmërinë emocionale, por jo të dashurisë, emocioneve të tyre, të humorit të tyre, ka të bëj vetëm me humorin. Vim tek akrepat, familja është kryefjala për akrepat, që nga fillimi deri në fund, në pjesën e parë ndoshta për të bërë
për të pasur një forum stabilizimi në pjesën e familjes, nësa në pjesën e dytë për të dhënë më të mirën apo për të marrë më të mirën. Ndërkohë që pjesa e parte, sidomos nga dita e sotme, nuk duhet lëmë pashfrytëzuar për këmbimet ekonomike, për lëvizjet ekonomike, për çfarë kanë të marrin apo të japin, apo dhe për çështje që i përkasin sistemit bankar. Do të janë shumë të thjeshta, shumë të lehta dhe pa ngjecje të mëdha, kështu që ti vendosin prioritet në pjesën e parë për vetë familjes të vendosin dhe lekun, dhe në pjesën e dytë të vendosin familjen dhe dashurinë, të lehtësuar edhe akrepat për sa i përket marrjes në kontroll të situatave që mund të kenë të mbartura nga problematika e së gjatur e Covidit. Pra duket sikur çdo gjë e kanë në kontroll të tyre, sikur e zotërojnë territorin e tyre, ashtu sikur se të pëlqejnë dhe që e duan shumë. Vim tek shigjetarët e cilët boshti eklipsi i hënës me diellin në datën 26 ndodh pikërisht tek shigjetarët, do ta gjejnë veten ashtu sikur se dhe luanët në rolin protagonist të tyre, gjë që do ta shijojnë shumë në fakt. Është një rol e di si e ka, nuk di se do përpiqem ta gjej me fjalë aq sa mundem. Do ta kanë pasur një rol prej kohësh si ndërmjetës. Ata që kanë qenë ndërmjetës në fazat gjatë gjithë kësaj kohe, por në momente dhe pozicionime të ndryshme për çështje profesionale të tjerëve, duket sikur do të kenë benefite pikërisht nga ky trekëndësh. Pra, këmbimet apo çfarë kanë punuar apo se çfarë kanë bërë apo çfarë presin në të tërën e vet favorizohen shumë. Ndërimi i familjes së planetit të Fatit duket sikur favorizon, sepse shkon në kulmin e horoskopit të tyre, gjë që favorizon jo vetëm humorin, por edhe energjinë e tyre, por edhe mënyrën se si rrjedhin gjërat në të përditshmen e tyre. Pra ka një të përditshme më mirë apo më afër humorit të tyre, çështje që përkasi që nga akademike deri te sportet ekstreme, që dhe tek arti, duket sikur janë edhe çështjet e shkollës, domethënë. Edhe favorizon shumë edhe nxënësit dhe fëmijët për çështjet studimore në tërën e vet. Kështu që do të duhet ta përkufizoj kështu si një muaj që do të jetë shumë afër natyrës së entuziazmit të shigjetarit në momentet e mira, sepse kur nuk është mirë e ka dhe atë flirtin me depresionin, me se u dëgjua keq, me mërzitjen. Pra, i ka të dyja ekstremet, lumë si ata të shigjetarve që janë për nga natyra, që janë që në kërkim të adrenalinës, sa do kenë mundësira shumë bukura nga data 14 dhe deri në datën 29 të muajt që të shijojnë momente shumë bukura. Elen të Briciapi? Te Briciapi ka tre momente në fakt për Briciapët, sepse po ta përkufizoj është shumë e ndryshme gjatë muajt, ndërkohë që ka tre momente shumë të rëndësishme, ka datën 6, ka datën 17, ka dhe datën 20, për çështje të rëndësishme, për që nga firmosi, që nga vendimari, që nga përmirësimi ekonomisë, që nga dezirim të çështjeve të profesionit të tyre, të karrierës të tyre. Pjesa tjetër shoqërohet me paqartësira emocionale ose me luhatje të humorit apo me pak nervozizëm apo me pak ngarkesa si për të kërkuar vëmendje nga partneri apo në jetën e tyre personale, pra kanë nevojë për pak shlodhje, kanë nevojë për më shumë dashuri, kanë nevojë për pak më shumë mirënjohje nga njerëzit që kanë zgjedhur, pra jo nga njerëzit që ura nga Zoti, nga njerëzit që kanë zgjedhur të kenë afër. Dhe kështu që është pak e vështirë që të përkufizoj si shumatore muaj, por ta përsëris dhe njëherë, mos të harojmë për të shfrytëzuar apo çfarë presin të rëndësishme për muajin, data 6, data 17 dhe data 20 maj. Plutoni është në rol dhe është tek ata dhe është në pozicion të fortë, pozitiv, duke nisur që nga Venusi, që nga Dielli, që nga Marsi. Kështu që momentet e forta dhe ato mbylljet që duan të arrijnë, do t'i kenë. Tek ujorët, pjesa e parë e muajit do të shfrytëzohet maksimalisht, pjesa e parë duke nënkuptuar deri në datën 14. Kjo për arsye se planeti Fatit do t'i lë për pak provizorisht, gjë që do bëj sikur do të bjerë entuziazmi i tyre apo sikur do të rrjedhin, do të ecin në ujëra që janë pak më të ngadalt apo pak më të ndënjur. Gjë që do ta bëj që do t'i prishë pak ekuilibrin në mënyrën se si e kanë projektuar në fakt të nesërmen e tyre. Gjithsesi, pjesa më e madhe, duke qenë që planeti Fatit po e bëri të gjithë ciklin e vet tek ujorët, pjesa më e madhe ka hartuar në mos lëvizjen konkrete, projektimin e lëvizjeve konkrete. Kthimi i Saturnit kundërt e bën që ky projektim të jetë më i thjeshtë për t'u mbajtur apo për t'u stabilizuar apo për t'u themelosur, kështu që të merren me gjërat që kanë në përduar apo që do të kenë deri në datën 14. Raportet familjare dhe sidomos me fëmijët duhet të jenë prioritet në pjesën e dytë, por që do të flasim për qershorin për këtë gjë.
me kthimin e Merkurit në të kundërt, nëse nuk i korrigjojnë, do të dalin përsëri kështu përplasje që i kanë të mbartura nga vjet shtator-tetori. Pra, kanë pasur një moment pak të vështirë me fëmijët e tyre shtator-tetor të 2020-s dhe që ka mundësira që të mbyllen përfundimisht nga data 14 deri në datën 29 majit. Nëse nuk i zgjidhin, do të kthehet Merkuri në të kundërt dhe pikërisht do i unxjeri si imponim pikërisht zgjidhjen e këtyre problemeve. Të mos ta lënë në dorë të fatit, të marrë marrështruar dhe të bëjnë ato çfarë dinë më mirë, të duan dhe të shpërndajnë pozitivitet, optimizëm dhe ide. Vim tek peshqit, të cilët u vim planeti fatit. Në datën 14, unë do doja të mund trurin të prodhon të fjalët më të mira të mundshme për peshqit, pa modesti do doja të merja me të mira veten tima këtë muaj. Por do ta bëj përmbas datës 14. Në pjesën e parë, Merkuri dhe Venusi dhe Binjakët i bën më të shkathët, më elokuent, më prodhues në ide, pra duket sikur optimizmi dhe shija e mirë u rrit vetbesimi dhe bën që më të thjesht për të ndarë çfarë mendojnë, që nga mendimet e emocionit deri tek pjesa e ideve të tyre. Me pjesën emocionale, dashuria për peshqit, për ata që janë në kërkim të një dashurie, do të ishte mirë që të jenë të hapur dhe të jenë në pozitiv në gjëra që do të sjellë universi dhe sidomos rreth datës 14 deri në datën 29. Ndërkohë, kalimi i planetit fatit tek peshqit duhet të shfrytëzuar dhe kjo duhet marrë seriozisht shumë mirë për nisje apo iniciativa për peshqit e lindur në ditët e para të shenjës së peshqve, të lindur për peshqit e shkurtit nga data 19 deri në datën 23-24 të shkurtit. Kjo për arsye që të kenë mundësi ta shfrytëzojnë atë që më gjatë, atë që universi do të sjellë pak më gjatë në 29 dhjetorit. Kështu që mundësitë që u jepen përpara është do ishte patolerueshme që të mos i kapin dhe të shfrytëzojnë. Ndërkohë që ka kthimi Merkurit në të kundërt, ndoshta bën pak shumë një regres në çështje që përkasin lëvizjeve apo dokumentave apo çështjeve zyrtare të tyre apo edhe planeve për verën, por gjithsesi është një regres i vogël, është thjesht si për të rikopësitur dhe rikorrigjuar hapat e vogla. Edhe një herë për të gjithë, muaj maj ka prioritet profesionin dhe ekonomin, të guxojnë, të riskojnë, të kërkojnë, të dërgojnë nëse vinë gjithandej. Është shumë e rëndësishme maj shtator për të gjithëve të shfrytëzohet si periudhë, sepse ajo që vjen më pas do të jetë me mundësira më minimale dhe ndoshta atmosfera për te i vendit tonë do të nxisi shije jo të mirë, po jashtë vendit, kështu që përsa kohë kanë mundësi që ta bëjnë këtë gjë, ta bëjnë. Duhet të bëja pyetjen se cila është shenja më e favorizuar ose më e preferuar e muajit maj? Doja që të thoja peshqit, por në fakt janë demat. Janë demat. Ati afër janë dhe peshqit, por demat. Jo vetëm se është muaj i tyre, jo vetëm se kanë diellin, por i favorizon shumë në pjesën e këmbimit të lekëve ky planet i fatit në familje të tretë, kështu që do ta kenë pak më të thjeshtë demat, edhe akrepat me lekun nuk është se do jenë keq, por demat. Meri, unë falenderoj shumë për këtë intervistë. Kënaqësi, çfarë ambienti je, me gjithë lule, gjithë kështu, jam në territorin tim, në habitatin tim. Shumë faleminderit.